Ministria e Energjisë duke të vendosur për të anulluar 8 kontrata koncesionare në energjetik, disa prej tyre të dhëna nga ish-ministri Damian Gjiknuri. Antarja grupit të punës që po merret me skanimin e koncesioneve, Julinda Mansaku, thot se këto kontrata prej vitesh kanë vetur në letër dhe kanë të kaluar çdo afat ligjor për të nisur punimet në teren. Për 8 kontrata koncesionare është krijuar bindja e plot pas verifikimit të dokumentacionit dhe kryzimit të tij me institucionet të tjera të involvuara në këtë proces, se këto kontrata kanë arritur në atë që konsiderohen mos përmbushje të detyrimeve kontraktuale apo të abuzimeve të tjera ligjore. Kontratat janë dhënë para vitit 2013, ashtu edhe pas vitit 2013. Por ndonse anullimi i kontratave në mënyrë të njashme mbar të riskun e përfundimit në gjykat, zyrtarët e ministrisë shprehen të bindur që buxheti nuk do të ketë kosto. Kategoritë e shkeljeve të cilat kemi konstatuar nga ekzaminimi i këtyre kontratave kanë të bëjnë si me mospajisjen e lejeve të ndërtimit, lejeve mjedisore, lejeve për shfrytëzimin e burimeve ujore, ashtu edhe mosrespektimin e kondicioneve të përcaktuara në këto leje. Procesi i skanimit edhe procesi i zgjidhjes së kontratës është një proces mjaft delikat dhe nga ana e ministrisë po tregohet kujdesi maksimal në mënyrë që të gjitha rastet të cilat ne do të denoncojmë si shkelje, të jenë raste ku ne kemi krijuar bindjen e plot bazuar në faktet reale. Sipas të dhënave nga grupi i punës, nga muaji i shkurtë deri më tani, janë skanuar 54 kontrata koncesionare, nga të cilat vetëm 8 prej tyre do të anullohen. Pa kohë më parë, ministrja Belinda Balluku tha se vetëm 73 kontrata janë efektive, pjesa tjetër kanë mbetur në letër.